Ky është ditari orës 9 në A2CNN dhe pas pak do të ndiqni. Mëngjes ndryshe për presidentin Meta, sot rikthehet në institucionin që drejtoi për 4 vite për të dëshmuar në komisionin hetimor i ngritur për shkarkimin e tij, ndërsa ekspertët e komisionit të Venecias zbarkojnë në Tiranë për të verifikuar nga afër situatën. Dekriminalizimi ka vënë përballë dy kampet politike, nëse demokratët denoncojnë të zgjedhurit socialist, drejtuesit e Partisë Socialiste fajsojnë kriteret në ligj, pretendim ky që sipas ekspertëve ligjor nuk qëndron. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takojmë edhe këtë të hënë me Ditari në orës 9 drejt për drejt në ekranin e A2CNN. Informacione më të shumta dhe shtesë nga aktualiteti politik dhe jo vetëm, edhe nga vendi, rajoni, por dhe ato ndërkombëtare do të ndiqni në momentet në vijim. Nga uragan në ciklon, Dorian lë Shtetet e Bashkuara dhe u drejtua Kanadas duke shkaktuar edhe atje dëmte të shumta materiale. Pas 9 vite, Charles Leclerc rikthen fitore në shtëpi Ferrarit, pavarësisht presionit të Mercedes dhe Hamilton, tashmë piloti francez arriti të triumfojë në Monza. Tommy Hilfiger mahnit audiencën e javës së modës në New York me koleksionin e ri vjesht 2019. Veshjet e krijuara në bashkëpunim me aktoren Zendaya frymëzoheshin nga vitet 70. Të nderuar shikues, me zhvillimet e orëve të fundit nga politika në vend, e nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot në ekranin e A2CNN. Kreu i shtetit Ilir Meta pritet të paraqitet sot në komisionin hetimor i ngritur me kërkesë të socialistëve për shkarkimin e tij. Ndërsa po ditën e sotme në Tiranë do të jenë të pranishëm edhe ekspertët e komisionit të Venecias, të cilët do të verifikojnë nga afër situatën tek palët gjatë 3 ditëve të qëndrimit të tyre. Ilir Meta është i pari president që dëshmon në një komision parlamentar. Kreu i shtetit do t'i drejtohet kësaj zyre në kryesin e kuvendit, prej nga ku për 4 vite radhazi deri në 2017 orientoi planin e punës dhe vendimarrjen e parlamentit si kryetari i tij. Ato që deri më tani ka artikuluar në konferenca shtypi, presidenti do t'ia përcjell përballë deputetëve të komisionit hetimor që kërkon shkarkimin e tij për shkak të anullimit të dekretit të zgjedhjeve të 30 qershorit dhe caktimin e 13 tetorit si datë të re për mbajtjen e tyre. Këto qëndrime kreu i shtetit do t'ia përcjellë edhe ekspertëve faktmbledhës të Komisionit të Venecias, të thirrur për asistencë nga hetimori. Ata do të zbarkojnë në Tiranë të hënën, por takimet kryesore, përfshirë edhe atë me presidentin, do t'i kenë në datën 10. Në 3 ditë delegacioni do të takojë dhe kryeministrin, kryetarin e kuvendit, opozitën në kuvend dhe atë jashtë, antarët e Komisionit hetimor për shkarkimin e Metës, ministrin e Brendshëm, përfaqësues të KQZ-s dhe antarën në detyrë të gjykatës kushtetuese. Më 11 dhe 12 tetor, Venecia pritet të çojë në sesionin plenar të saj raportin me gjetjet e këtyre takimeve, duke dhënë një opinion të saj nëse presidenti ka shkelur apo jo kushtetutën, shkelje sipas të cilave majoranca kërkon ta shkarkojë. Ndërsa demokratët kanë deklaruar se kanë të dhëna edhe për një tjetër të zgjedhur socialist si subjekti dekriminalizimit, socialistët po bëjnë me faj ata që i kanë kandiduar dhe afatet në ligj. Numri 2 i Partisë Socialiste, Taulan Balla, thotë se është e shkurtër koha për verifikim nga kandidimi deri në ditën e zgjedhjeve, ndaj ligji duhet të ndryshuar, por eksperti ligjor Eduard Halimi, dikur antar i Komisionit për dekriminalizimin, thotë se ligji është perfekt, ndërsa përgjegjësia është politike dhe institucionale, thekson ai. Fshehje të dhënave në formularin e dekriminalizimit nga kryebashkiaku i dorëhequr i Shkodrës Valdrin Pietri pritet të sjellë ndryshime në këtë ligj të posaçëm. Për ish deputetin Eduard Halimi, që ka qenë pjesë e Komisionit për dekriminalizimin, ligji është shumë i mirë, por nuk zbatohet. Pra shpërthimi masave si një recet ndodh kur jepen dënime dhe dënimet janë të ulta dhe fajin e ka ligji. Në të vërtet, unë nuk shoh se fajin këtu e ka ligji, këtu fajin e ka aktorët që merren me zbatimin e ligjit, pra organet e sundimit të ligjit. Dhe sundimi i ligjit është i dobët. Duhet të kaloj ky test, pra të ketë dënime të tilla, shembullore siç parashikon ligji, dhe pastaj nëse këto dënime quhen të ulta, atëherë mund ta shpërsohet. Unë nuk besoj se është momenti për të rritur dënimet, pra kohësa ne kemi dënime sipas ligjit.
Mazhoranca nuk do rri duar kryq teksa sheh nga radhat e saj të dorëhiqen zyrtar që zbulohen me rekorde kriminale. Në një intervistë për Radio CNN, kreu i grupit parlamentar Taulan Balla sheh domosdoshmërinë e ndërhyrjes në ligj për shkak të afateve të shkurtra kohore. Nuk ka asnjë kandidat, qofshin këta për kandidat për kryetar bashkie apo antar të Këshillit Bashkiak që nuk kanë plotësuar formularin e dekriminalizimit. Përgjegjësia për të zgjedhur kandidatin është e partisë. Ju lutem. Koha në dispozicion është shumë e shkurtër që përpara se të zgjedhen, pra përpara ditës së zgjedhjeve, të jenë verifikuar edhe më mirë. Ora ka marrë masa Partia Socialiste për të verifikuar formularët e kryebashkiakëve të tjerë të dalë nga 30 qershori, në kohën kur PD ka paralajmëruar se lista pas Pjetrit në Shkodër dhe Kajmakut në Vor vijon. Verifikimet në Republikën e Shqipërisë i bën vetëm prokuria e përgjithshme. Formularët e dekriminalizimit janë një dokument që kush nuk ka deklaruar humbet të drejtën, humbet mandatin që ka fituar. Ish ministri i Drejtësisë Halimi problemin e shet tek mungesa e ndëshkimit. Se sundimi i ligjit është në nivele shumë të ulta dhe kur sundimi i ligjit është në nivele shumë të ulta, atëherë kontingjenti sigurisht që thotë çfarë do më gjej mua në rast se unë do ta kryej këtë vepër penale sepse do kem një dënim minimal ose s'do kem dënim fare. Besoj se do ta kenë shumë të vështirë apo do mendohen 5 herë para se të mashtrojnë publikun apo të mashtrojnë drejtuesit e tyre apo shefat e tyre. Dekriminalizimi ishte nisë me opozitës dhe u miratua me konsensus në parlament në zbatim të marrëveshjes politike të dhjetorit 2014, që i dha fund bojkotit gati 6 mujor të demokratëve aso kohe. Pas Ditmir Bushatit edhe ish ministri Niko Peleshi përfshirë së fundmi në një verifikim nga prokuroria ka zgjedhur të flasë. Në një postim në rrjetet sociale, Peleshi jep qëndrimin e tij, por me diplomaci. Niko Peleshi, ish ministri i bujqësisë, po hetohet për shpërdorim detyre lidhur me një insekticid që ndodhet në treg e që pretendohet të jetë i rrezikshëm. Por të dielën, në një thatësirë lajmesh, ish ministri shfrytëzoi mundësinë për të treguar se gjithçka po e pret me qetësi dhe pa pezmatim nga e keqja. Përmes një postimi dhe disa mesazheve në faqen e tij në Facebook, ai duket të jetë përpjekur të grupojë veten tek socialistët e lexuar dhe në reflektim. Në këtë drejtim flasin disa mesazhe të Niko Peleshit që tingëllojnë të koduara, ndërsa zgjidh të theksoj se e mira dhe e keqja janë kudo dhe se nuk ka sistem puritan dhe as totalisht të korruptuar. Por pak a shumë raporti ndërmjet të mirës dhe të keqes sipas tij qëndron si një mesatare morale e shoqërisë. Peleshi zgjedh të flasë përmes shkrimit edhe tani një fjalë nga një fanatik të David Brooks në New York Times. Ish ministri i qeverisë Rama por zgjedh një paragraf kundër të tjera thuhet: sistemi im moral është i thjesht, lart është e keqja dhe poshtë është e mira. Njerëzit me status hierarkik më të lartë se unë janë të korruptuar, ndërsa ata që janë përreth meje janë viktimat e korrupsionit të tyre. Pas kësaj Peleshi thotë se dekadenca morale është ngjitse, për shkak se shoqëria është një sistem ingranazhesh të lidhur me njëri tjetrin. Pastrimi i vetëm njërit prej tyre nuk bën punë. Në të njëjtën linjë, ai nënvizon edhe një mesazh të fundit nga libri i ish-ministrit grek të financave Yanis Varoufakis, për vlerësimin e të mirave që të mbushin jetën, duke sjellë gëzim e lumturi mbi mallrat, edhe pse atyre në ekonomi ju referohemi po ashtu si të mira. Edhe ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka përcjellë mesazhe kritike por çfarë po ndodh në gjirin e socialistëve, mesazhe që nuk janë pritur mirë në Selinë Roz. Ndërkohë, Greqia rikthen presionin dhe Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian, kur syti kemi nga Gjermania dhe Franca për këtë vendim, Athina e kushtozon qëndrimin e saj me minoritetin. Kryeministri grek i dërgoi një mesazh të fortë qeverisë shqiptare dhe Edi Ramës, shkruan gazeta Katimerini në Twitter, teksa e referohet deklaratave të Mitsotakis gjatë një konference për shtyp. Ai thotë se Greqia nuk do të mbështesë me vot bisedimet për antarësim për Shqipërinë në tetor, derisa të shohë se po merren masa praktike kundër diskriminimit të minoritetit grek. Sipas gazetës, të çështja e ka ngritur dhe gjatë takimeve me liderët evropian, Merkel, Macron dhe Rutte në prag të debateve në Këshillin Evropian në muajin tetor. Qeveria shqiptare duhet të kuptojë se duhet të ndryshojë drejtim. Për aq kohë sa provokon e përdor taktika të papranueshme kundër minoritetit grek, duhet të ketë parasysh se nuk do të ketë mbështetjen e Greqisë në hapjen e negociatave, është shprehur Mitsotakis një muaj para se në Bruksel të vendoset për fatin e vendit tonë.
Ne vazhdojmë diskutimin në studion e Ditarit, mëngjesin e sotëm me zotin Aleksandr Qipa, gazetar dhe analist. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, kënaqësi. Zoti Qipa, një ditë e pazakontë për politikën sot. Majoranca socialiste ka vendosur që për herë të parë në historikun parlamentar dhe atë të politikës shqiptare të thërras presidentin e Republikës akoma në detyrë të dëshmojë për ato shkelje të pretenduara që mendohet se ka bërë në kushtetut. Çfarë drejtimi do t'i jap politikës dhe zhvillimeve dita e sotme? Po mendoj që më shumë se sa vlerë juridike, ky është një ballafaqim i lartë politik midis presidentit i cili ka preferuar për ndryshe siç parashikon kushtetuta, komisioni hetimor mund të shkonte në zyrën e presidentit dhe ta zhvillonte seancën e le të themi e bashkëbisedimit hetimor midis deputetëve dhe presidentit, por ai ka preferuar të shkojë në selinë e kryesisë së kuvendit popullor për zhvilluar një seancë e cila do të jetë jo vetëm në vëmendje të mediumeve, por edhe të opinionit politik dhe publik të vendit. Në këtë këndvështrim mendoj që ky është një duel, le të themi, ligjërimit politik që presidenti do të ndërtojë me shumicën e socialiste në parlament. Është sfidë politike e pastër, një sfidë e cila kulmon një lloj antagonizmi që ka nisur pothuajse përgjatë gjithë kohës së mandatit të presidentit Meta në selinë e presidencës, një antagonizëm që buroi fill pas zgjedhjes së tij si president me votat e shumicës socialiste. Dhe ky antagonizëm në fakt nuk mund të përjashtohet dhe nuk mund të lexohet jashtë konteksteve në të cilat ndodhi dhe lindi. Kur them ndodhi dhe lindi, nënkuptoj faktin që ky antagonizëm ka buruar qysh në periudhën kur Partia Socialiste dhe në mënyrë të veçantë kryeministri Rama u nda me presidentin dhe me pjesën tjetër të opozitës për shkak të reformës në sistemin e drejtësisë. Presidenti ndau të njëjtën pikpamje dhe natyrisht e ndan edhe momentalisht me opozitën përsa i përket tendencës së shumicës që kryeson kryeministri Rama për ta përdorur reformën në drejtësi dhe për ta paralizuar gjithë sistemin e drejtësisë në funksion të abuzivizmit politik apo të asaj që ata e quajnë si akuzë të mbajtur në fuqi korrupsion që zhvillon shumica e kryeministrit Rama. Megjithatë, ju besoni se kjo anësi e presidentit në javët e kaluara, por edhe aktualisht vjen për shkak të origjinës së tij politike dhe partijake, të cilën sidoqofte mban mbi shpatulla, apo për shkak të objektivitetit të një presidenti që presupozohet të jetë mbi palët? Jo, unë besoj që kjo vjen për shkak të lojës politike që zhvillojnë palët. Siç ka ardhur situata dhe natyrisht siç është konsumuar koha politike nga protagonistët që e kanë determinuar skenën politike të Shqipërisë në 28 vite, jemi në kapitullin, le të themi, epilogus, ku një pjesë e tyre nuk mund të vazhdojnë dominancën e tyre në jetën politike. Dhe më i kërcënuar në këndvështrimin e tanishëm duke sikur është presidenti Meta, i cili edhe nëse do ta kryej të plot mandatin, duhet të përcaktoj pozicionin e mëtejshëm të politik bërësit. Do të jetë dhe do të rikthehet në partinë e tij e cila me sa duket nuk e ka të valencë në të cilën e la, kur them valencë nën kuptoj peshën specifike të saj në elektoratin shqiptar, apo do të krijojë një alternativë tjetër të protagonizmit politik. Seanca e sotme hetimore në komisionin hetimor që ka ngritur shumica në kuvend, është pikërisht një lloj premise për të marrë një protagonizëm të ri politik presidenti. Dhe cila është alternativa më afër reale sipas jush, ku do ta rishojnë pozicionuar presidentin në mos si president në muajt në vim? E vetmja mundësi duke sikur është ajo e të kalimit në rolin e një opozitari, e një politikani i cili tashmë do të bëj skanimin e shumicës dhe kryesisht të qeverisjes së shumicës socialiste, duke u rikthyer edhe një herë tek përdorimi i pikave të dobta që e majta, prej së cilës ka dalë, ka vazhdimisht dhe ekspozon vazhdimisht. Aq më tepër një majtë e cila sot është një majtë heterogjene nga pikpamja e përkatësisë dhe brendisë së saj, dhe një majtë që është spostuar nga boshti i përkatësisë ideologjike të saj prej kohësh. Megjithatë, përballja e sotme që natyrisht është e pazakonte, thatë edhe ju, ka më shumë vlerë simbolike se sa juridike, por prezenca e zotit Meta sot në këtë përballje në komisionin hetimor për shkarkimin e tij nuk besojmë se kushtozon rrjedhjen e këtij komisioni. Cili besoni se do të jetë fati i tij në përfundim? Unë mendoj që shumica socialiste betejën e nisur me presidentin duhet ta çojë deri në fund. Në të kundërt, ajo do të marrë një kosto politike vetë ndëshkuese. Do të marrë një kosto politike e cila edhe për situatat e ardhshme, sidomos ato që priten pas muajit tetor të këtij viti, do të jenë më komplekse nga sa shfaqen momentalisht. Dhe për këtë arsye betejë e nisur nga shumica për shkarkimin e presidentit, natyrisht duke kaluar edhe nga akti i fundëm i gjykatës kushtetuese,
duhet të jetë një betejë sipas këndvështrimit politik, një betejë e pakthyeshme. Pra, jo e gjitha është në kampin dhe në dorën e socialistëve. Mendoj që socialistët aktualisht kanë një situatë ndikuese mbi gjendjen aktuale të sistemit të paimplementuar të drejtësisë. Por se çfarë do të vijë më vonë, kjo mbetet për tu parë, sepse siç e shohim, në skenën politike të vendit priten natyrshëm ndryshime dhe pse jo, edhe prishje e këtij ekuilibri të dominuar nga socialistët. Dhe kësaj ju besoni se senatorët Thana do të tentojnë do këmbgulin ta çojnë deri në fund punën e këtij komisioni? Pakthyeshmërisht. Vendimi që do të dalë nga BE-ja për marrjen ose jo të statusit të vendit antar për BE, do të jetë përcaktues edhe për lojën politike në skenën e brendshme të vendit. Dhe jo vetëm kaq, por do të ndryshojë, mendoj unë, edhe strategjinë e reagimit, lëvizjes dhe të ndikimit të aktorëve më të rëndësishëm politik bërës. Dhe besoni ju se së fundmi në orët ndoshta edhe në javët e kaluara ka ndryshuar diçka në ujërat e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për përgjigjen që pritet të japin në 18 tetor, që ndoshta do ndryshojë edhe rrjedhën e politikës në vend? Po, nëse do t'i referojmë lajmit të fundit që ju transmetuat dhe kam parasysh deklaratën që bëri kryeministri i Greqisë, po themi konservatori Mitsotakis, unë mendoj se kjo është një deklaratë e cila lidhet thjesht me një kontekst caktuar politik. Greqia... Nuk mund ta quajmë një armik të ri të deklaruar? Jo, unë mendoj se Greqia në gjithë historinë e procesit të antarësimit të Shqipërisë në BE, edhe pse ka përdorur dhe ka ushtruar presionet të cilat janë të lidhura me çështjet caktuara të relacioneve shqiptaro-greke, kur nuk e ka pasur një vot kundër Shqipërisë. Në rastin konkret, një vot e tillë kundër Shqipërisë më shumë do t'i kushtonte kosto politike Greqisë dhe sesa Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër, më duhet ta them që në përgjithësi, në ditët e sotme dhe në kushtet në cilat ndodhet në relacionin e saj të leverdisë ekonomike dhe financiare Greqia me Gjermaninë, do të përkojë gjithmonë qëndrimi gjerman me atë grek. Unë paktën kështu e lexoj. Nëse vota do të jetë pro në finalizim, atëherë pse kjo reprezalje në adresë të Shqipërisë paraprakisht dhe sidomos me bazamentin dhe akuzat kundrejt minoritetit grek? A ka diçka reale në këtë mes? Jo, është thjesht një hatu politike cilën e përdor për më shumë se 27 vjet Greqia në raport me Shqipërinë. Në këndvështrimin tim, historia e minoritetit grek në Shqipëri është një histori e pastër. Madje përfshihet nga ato raste që në indeksin global të vlerësimit të pakicave etnike, Shqipëria renditet ndër vendet që ushtron atë që ne quajmë diskriminimin pozitiv. Dhe pretendimet që ka Greqia sot janë pretendimet të cilat burojnë nga një situatë që ajo e imponoi dhe natyrisht e induktoi në realitetin shqiptar, kryesisht në të ashtu quajtur në periudhën të tranzicionit, kur pretendon dhe pretendoi, madje edhe u investua në të gjithë format e politikbërjes dhe të investimit, pse jo edhe financiar, për ta zgjeruar të ashtu quajturën hartë të prezencës së pakicës greke në Shqipëri, duke përfshirë këtu edhe zona të cilat historikisht, administrativisht dhe në pikpamjen e prezencës numerike të pakicës greke nuk kanë ekzistuar as administrativisht dhe as historikisht. Zoti Qipa, folëm për ritmet e lojës mes mazhorancës dhe presidentit Republikës, e cila si duke do të marrë një hovtet tjetër ditën e sotme pas orës 10, nga ana tjetër për qëndrimet e presidentit, por edhe për mundësinë e antarësimit dhe marrjes së një përgjigje në 18 tetor. Megjithatë, për opozitën jashtëparlamentare, çfarë mund të themi për këtë periudhë? Ka vazhduar historiku i denoncimeve dhe duket se nuk ka mbaruar këtu për kryebashkiakët e ri socialist. Unë dua ta vlerësoj si një histori të opozitarizmit të suksesshëm, ciklin e akuzave që opozita e kryesuar nga Partia Demokratike po i bën shumicës socialiste për kandidatët që rezultojnë tashmë administrator të njësive bashkiake të vendit. Këto janë akuzat të cilat erdhen dhe po vinë në crescendo, që rriten dhe nga pikpamja numerike sipas të gjitha gjasave do të shtohen. Nuk është vetëm paralajmërimi për të tretin e ditës së sotme, por në këndvështrimi dhe natyrisht në ndjekjen që unë i bëj reagimit dhe mënyrën se si e investigon shqyrtimin e kandidatëve dhe antarëve që drejtojnë në cilësinë e kryebashkiakëve të rinj bashkitë e vendit, është një histori e opozitarizmit të suksesshëm të Partisë Demokratike. Këtë duhet ta vlerësoj, natyrisht sot është e pamundur për ta korrigjuar Partia Socialiste, por në këndvështrimin tim rritja e pretendimeve për akuza dhe denoncime të kësaj natyre, siç po bën Partia Demokratike, mund ta çojë situatën deri në aktin e një oferte të re politike që kryeministri Rama mund t'i bëjë opozitës së zotit Basha. Për një ofertë të re politike, ndoshta një stimul dhe një indicie, por a mjafton kjo?
Nuk mjafton, por është gjithsesi një argument politik që çonoi tek lojaliteti i domosdoshëm politik, sepse në momentin e tanishëm vendi është në anormalitetin e tij politik. Prej 6 muajsh ne kemi një opozitë që është jashtë institucioneve dhe nga ana tjetër kemi një determinim të shumicës socialiste të kryeministrit Rama mbi të gjitha institucionet e vendit. Dhe ky është një disekuilibër, është një anormalitet i cili ka prishur atë që quhet gravitetin e funksionimit të demokracisë institucionale dhe normale politike. Në këto kushte vendi nuk mund të ecë në një kohë pa krye duke patur këtë mungesë të gravitetit. Është i domosdoshëm, është eminent i menjëhershëm rikthimi i këtij graviteti në relacionet midis opozitarizmit politik të vendit, shumicës politike të vendit dhe institucionalizmit politik. Duke më njanuar për pak momente qëndrime zyrtare të cilat artikulohen çdo ditë pothuajse nga partitë opozitare jashtëparlamentare, a e shihni të tunduar në ndonjë moment opozitën jashtëparlamentare për pranuar një kërkesë ose ofertë të re nga Partia Socialiste, majoranca apo edhe faktori ndërkombëtar që ndoshta mund të rindërhyjë me ardhin e përfaqësuesve nga sot e tutje? Po, shmangja nga ligjërimi politik dhe komunikimi publik i kryetarit të opozitës Zotit Basha, i atij opsionit radikal për largimin e kryeministrit Rama, është një shenjë pozitive. Është një rikthim në gjuhën dhe logjikën normale të politikë bërjes, në atë që konsiderohet partneriteti përmes antagonistëve politik. Dhe besoj kjo është një shenjë, një nojmë pozitiviste për cilën në ditët e ardhshme të muajit shtator ne do të kemi zhvillime dhe pashmangshmërisht lëvizje në skenën e brendshme politike, por edhe një lloj ndikimi më të drejtë për drejtë të faktorit ndërkombëtar. Dhe kur them faktorin ndërkombëtar, në dijenin dhe natyrisht në shqyrtimin tim, po shoh faktorin e Bundestagut gjerman që është kaq prezent dhe lëvizjen e evidentuar të diplomacisë amerikane në Shqipëri. Megjithatë, a i tundon ekspertët e Komisionit të Venecias prezenca sot këtu për të parë zhvillimet e pazakonta përballjen e presidentit me majorancën duke takuar të gjithë eksponentët më të rëndësishëm dhe a ndryshon kjo ndonjë gjë në punën e Komisionit Hetimor dhe në pozicionimin e presidentit? Po Komisioni i Venecias është një komision i cili mbart misionarizmin juridik të interpretimit të çështjeve kushtetuese. Dhe nuk mendoj se vjen këtu me një atu të lartë të politikë bërësit. As mund të çojmë në mendje. Edhe ashtu quhen mision fakt mbledhës. Këto janë keq interpretime që ne i bëjmë për arsye të inkandeshencës së brendshme politike. Ata do të vinë, do të marrin kontakte me përfaqësuesit dhe interpretët juridik të qëndrimeve politike, por që natyrisht pa ju shkëputur në asnjë moment brendisë juridike të çështjes dhe do të dalin me një verdikt të tyre i cili nga palët, edhe pse duket sikur është i panjohur, në fakt është i ditur. Nëse faktori ndërkombëtar do të imponojë një marrëveshje mes opozitës jashtëparlamentare e cila ndoshta do të ndihet e detyruar të rikthehet e përfaqësuar në institucione dhe nga ana tjetër majorancës aktuale qeverise, a besoni se kjo do të ketë kosto për të dyja palët, sidomos për opozitën jashtëparlamentare e cila dogji mandatet dhe nxorri për muaj të tërë njerëzit e saj në rrugë? Padyshim që po. Koston e saj e ka marrë opozita, sepse akti dhe vendimi politik i daljes dhe i djegjes së mandatit, i daljes nga institucionet dhe i djegjes së mandatit, është i pashëmbull. Është një histori e negativizmit opozitar në Shqipëri dhe duhet ta pranojmë, ndërsa pjesa tjetër mendoj unë që opozita e përdori këtë kohë të qëndrimit jashtë parlamentit për të rritur vlerat e skanimit politik të qeverisjes që ofron kryeministri Rama, mbartin një pozitivitet dhe siç e shohim, situata ka mbritur në një pikë ku nevojitet një kthes e madhe, një kapërcim pindarik, do të thoshja unë, midis shumicës politike që kryeson kryeministri Rama dhe opozitës për rikthimin në normalitetit e përfshirjes së institucioneve. Po nëse flasim vetëm për kredot dhe parimet morale në adresë të elektoratit që ata mbështesin dhe i mbështet? Këtu mbetet për të parë, sepse opozita vërtet e ka kryer mirë funksionin e skanimit dhe të recencës politike ndaj shumicës, por opozita nuk ka dhënë prova për rritjen dhe evidentimin e kapaciteteve qoftë edhe njerëzore të cilat kontrastojnë me modelet njerëzore që ofroi shumica në qeverisje e kryeministrit Rama. Zoti Çipa, unë ju falenderoj që ishit këtë mëngjes këtu dhe për analizën që na sollët. Faleminderit.
Edhe kjo fillim javë për Partinë Socialiste nis me një mbledhje grupi, megjithatë sot qëndrimi i tyre duhet të jetë më unik dhe më i rëndësishëm. Një rëndësie të veçantë duhet thënë, ndonse i paraprim përballjes që mazhoranca, në fakt grupi hetimor për shkarkimin e tij do të ketë me presidentin Meta vetëm pak minuta më vonë, orën 10. Një qëndrim duhet të dalë nga mbledhja e sotme e Partisë Socialiste, megjithatë do të jetë reporterja e CNN Marcela Karapanço, e cila do ta sjellë pak më shumë informacione dhe detaje për mbledhjen që me shumë gjast tashmë ka nisur. Po Marcela, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, ende nuk ka nisur mbledhja e grupit parlamentar socialist, por ai që ka mbërritur vetëm disa minuta më parë është kryesocialisti Edi Rama, i cili është duke zhvilluar takime me rrethin më të ngushtë të drejtuesve të Partisë Socialiste për dhënë pse jo edhe mesazhet politike të kësaj fillimjavë, një fillimjavë që do të jetë ngarkuar deri në përfundim të saj në seancën plenare të së-njëjtes, ku gjithashtu do të ketë diskutime për sa i përket presidentit Meta, që me sa duket do dominojë jo vetëm këtë javë, por edhe gjithë ditët e tjera të shtatorit, por edhe më gjatë. Për sa i përket grupit parlamentar, aty CNN ka mësuar se në fokus do të jetë pikërisht vendimi dhe qëndrimi që do të mbajnë socialistët, edhe pse ata e kanë ritheksuar edhe një herë se do të shkojnë deri në fund misionit të tyre të ngritjes së këtij komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, sipas rregullores së kuvendit dhe komisionit të ngritur në bazë të saj, ndërkohë që për sa i përket agjendës parlamentare, duhet kemi në këtë mbledhje të grupit të sotëm parlamentar edhe diskutimet për agjendën e së-njëjtes, po dekretet e presidentit Meta dhe ligjet të tjera me rëndësi për sa i përket parlamentit do të miratohen dhe do të jepet verdikti nga ana e socialistëve. Dekretet, njësoj si ato që pa javën e kaluar, pritet të rrëzohen me votat e shumicës në parlament. Marcela, le të presim për nisjen e mbledhjes dhe finalizimin e saj me daljen në një qëndrim të socialistëve, ndoshta dhe do të kemi komunikime të tjera bashku. Unë të falenderoj për informacionet paraprake. Ndërkohë, pas Shteteve të Bashkuara, Dorian tashmë është i dobësuar nga një uragan në ciklon, por ju drejtua Kanadas duke shkaktuar edhe atje dëme të shumta materiale. Ndërkohë ka nisur të përllogariten edhe dëmet e shkaktuara në Bahamas, ishulli që u mbërthye nga uragani për plot 10 ditë. Nga një uragan i kategorisë 5 që shkatroi ishut Bahamas për 10 ditë rresht, me shira të rëmbyer dhe era deri në 320 km/h, Dorian ju drejtua Kanadas si një ciklon post-tropikal. Edhe pse banorët e Nova Scotias i kishin marrë masat, pas paralajmërimeve se Dorian do t'i godiste pasi u zhvendos nga SBA-t, sërish Dorian shkuli pemët në rrugë, ndërsa 450.000 banesa kanë mbetur prej orësh pa energji elektrike. Ndërkohë numri i viktimave që uragani Dorian shkaktoi në Bahamas ka arritur në 43, por pritet që bilanci të jetë edhe më tragjik për shkak të numrit të lartë të zhdukurve. 90% e banesave, ndërtesave, por edhe infrastrukturës së Bahamasit është shkatruar totalisht brenda 2 ditëve, dhe për ndërtimin e ishujve Bahamas dhe Abaco do të nevojiten miliardë $. Mijëra vetë janë strëhuar në qendrat e ngritura për rastet e emergjencës, dhe shumë pak institucione kanë akses në ujë dhe energji elektrike, duke vënë në vështirësi dhe qendrat shëndetësore për të realizuar ndërhyrjet e nevojshme. Ndihma për banorët e mbetur tashmë pa hinjëstre ka arritur në $2.8 milion, mjaftueshëm vetëm për ushqime për 44.000 banorët e ishullit të shkatruar. Mund të jetë lufta më e gjatë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, bëhet fjalë për atë me talibanët, por përsëri nuk do të ketë paqe. Fatkeqësisht talibanët pranuan autorsinë e sulmit në Kabul, që vrau një nga ushtarët më të mirë, tha presidenti amerikan Donald Trump, duke njoftuar dhe anulimin e takimit për negociatat e paqes. Presidenti amerikan Donald Trump njoftoi ndërprerjen e negociatave të paqes me talibanët, edhe pse mendoi se kjo lëvizje e kreu të shtëpisë së bardhë do të jepte fund luftës 18 vjeçare të Amerikës në Afganistan. Trump shkroi në Twitter fillimisht se do të takojë këtë të diel me presidentin afgan Ashraf Ghani dhe më pas me përfaqësues të talibanëve, por takimi sekret që do të mbahej në Camp David është anulluar, pasi militantët pranuan se ata qëndrojnë pas sulmit më të fundit, ku mbeti i vrarë një ushtar amerikan në Kabul. Bisedimet pritej të mbaheshin vetëm pak ditë përpara përvjetorit të 18 të sulmeve të 11 shtatorit mbi kullat binjake. Shtetet e Bashkuara pushtuan në Afganistanin dhe nisën sulmin ndaj talibanëve në vjeshtën e vitit 2001, pasi militantët e tyre pranuan se qëndronin pas sulmeve të Al-Qaedës më 11 shtator.
Një takim kok më kok në Camp David, vendi ku më herët janë nënshkruar negociata historike për paqen, do të ishte sipas analistëve një lëvizje e jashtëzakonshme diplomatike nga ana e presidentit amerikan Trump. Një rezultat final do të pritej të hënën pas 9 raundeve të bisedimeve mes SHBA-ve dhe përfaqësuesve të Talibanëve të mbajtura në Doha. Fatkeqësisht, Talibanët pranuan autorsinë e sulmit në Kabul, që vrau një nga ushtarët tanë më të mirë. Anulova menjëherë takimin, por edhe negociatat për paqe. Pjesa e arritjes së një marrëveshje të mundshme ishte edhe tërheqja e 5400 trupave ushtarake amerikane brenda 20 javëve të ardhshme, nëse në këmbim Talibanët do të garantonin se Afganistani nuk do të përdorej më kurrë si bazë për terrorizmin. Në Afganistan shërbejnë aktualisht 14.000 trupa ushtarake amerikane. Dita e sotme do të shënoj herën e parë në historikun e Republikës së Shqipërisë dhe jo vetëm, ndoshta kur presidenti i Republikës do duhet të dëshmoj para një komisioni hetimor të ngritur për shkarkimin e tij mbi shkelje të pretenduara të kushtetutës. Megjithatë, komisioni hetimor dhe përballja me presidentin Meta pritet të nisë eksaktësisht në orën 10 të ditës së sotme. Do të jetë reporterja e CNN Elona Gjylmi, e cila na jep disa detaje paraprakisht. Elona, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba, interesi mediatik është shumë i lartë pasi siç e the dhe ti është hera parë në historinë e Republikës që presidenti shkon dhe dëshmon në një komision hetimor parlamentar. Kemi pasur të tjerë titullar të niveleve më të ulta që janë përgjigjur pro ftesës komisioneve hetimore që kanë të bëjnë me ta, por presidenti është hera parë dhe aq më tepër në një komision hetimor që lidhet pikërisht me shkarkimin e tij. Kreu i shtetit do të përgjigjet për dekretet e anullimit të zgjedhjeve në 30 qershor dhe dekretin tjetër për caktimin e 13 tetorit si datën e re të këtyre zgjedhjeve. Të dyja këto dekrete, sipas maxhorancës, tregojnë se ai shkeli kushtetutën, kaloi mbi parlamentin dhe injoroi këtë institucion. Por presidenti ka shprehur disa herë nëpërmjet konferencave për shtyp të gjithë qëndrimet e tij dhe pse nuk e ka shkelur ai ligjin dhe kushtetutën dhe ka ushtruar të gjithë të drejtat e tij kushtetuese dhe s'është maxhoranca socialiste ajo që po shkel pikërisht ligjet për të cilat kreu i shtetit akuzohet. Ashtu siç herën e kaluar kur ju drejtua gjykatës kushtetuese me një antare për të depozituar padin për ligjin për teatrin, presidenti pritet të mbrijë në këmbë dhe siç e thash interesi mediatik është mjaft i lartë, pasi vetëm pas gjysmëore kreu i shtetit do t'i drejtohet komisionit të drejtuar nga Ulsi Manja, që kërkon pikërisht faktoi shkeljet e pretenduara të kreut të shtetit. Nga ana tjetër, Elona, shkarkimi i presidentit, një kërkesë kjo tashmë e maxhorancës socialiste, është një motiv që ka sjellë në Tiranë dhe ekspertët e Komisionit të Venecias. Do të jetë një mision fakt mbledhjes, por çfarë tjetër? Ata do të takojnë dhe eksponentët kryesor të politikës në vend. Çfarë duhet presim nga misioni i Venecias? Do të nisi nesër agenda kryesore e takimeve, pavarësisht se ekspertët mbërrinë sot në Tiranë. Do të kenë takime me përfaqësuesit parlamentar të maxhorancës, të opozitës jo parlamentare, kryeministrin, presidentin do ta takojnë në mesditë, gjykatën kushtetuese do ta vizitojnë gjithashtu ku ndodhet e vetmi antare në detyrë. Do të kenë takime me përfaqësues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, me kolegjin zgjedhor, pra të gjithë institucionet që janë marrë me menaxhimin e procesit elektoral dhe që kanë qenë përgjegjës dhe për ruajtjen e sigurisë. Pra, në fund të këtyre takimeve do të dalit me një raport që do të miratohet në tetor, në 11 dhe 12 tetor mblidhet sesioni plenar i Komisionit Venecias dhe aty pritet që raporti final me gjetjet e këtyre takimeve do të votohet. Por paraprakisht, siç ka ndodhur gjithmonë sa herë që pala shqiptare është drejtuar Komisionit Venecias, kemi pasur për partitë politike të paktën kemi pasur një opinion në paraprak i cili besoj do të vihet në dispozicion para përfundimit të mandatit të Komisionit Hetimor, që është data 9 tetor. Elona Gjylmi, unë për momentin të falenderoj për informacione që servove dhe ndave me audiencën tonë, pas pak do të kesh komunikime të tjera me ekranin e A2CNN për të sigurisht transmetuar gjithë shka ndodh në përballjen mes presidentit dhe Komisionit Hetimor për shkarkimin e tij. Faleminderit.
Se me çfarë moti nisjava dhe se si do t'jenë orët dhe ditët në vijim, na e thotë në komunikimin e këtij mëngjesi meteorologja jon Tanja Porja, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues e A2CNN. Në fakt, kjo javë nuk premton shumë informacion pozitiv për motin. Vranësia do t'jenë të shpeshta dhe shumë të dukshme gjatë gjithë javës dhe kryesisht nga sot deri të mërkurën. Megjithatë, rreshtet do t'jenë më pak prezente. Konkretisht gjatë ditës së sotme rreshtet në pjesën e parë të ditës janë fokusuar në brigjet perëndimore dhe më pak në territor dhe kryesisht në veri dhe në zona qendrore, ndërkohë gjatë ditës së nesërme sërish kemi vranësira të shpeshta, kryesisht në mesditë, të cilat do të sjellin rreshje në zonat lindore dhe në jug lindje, e njëjta situatë edhe ditën e mërkurë. Presim që nga e njëjtja dhe në vijim, duke përfshirë dhe fundjavën, të kemi një përmirësim të lehtë të kushteve të motit. Megjithatë, vranësira do të jenë shumë shpesh prezente, ndërsa shija do të jenë vetëm në zonat të izoluara dhe kryesisht në zonat lindore, veri dhe në zonat lindore, kjo gjatë pjesës së dytë të kësaj jave. Duhet theksoj që temperaturat me gjithë prezencën e shpesh dhe të dukshme të vranësirave në territor gjatë ditës së sotme, kryesisht gjatë pjesës së parë të javës, por deri në datën 15 që përkon dhe me mbylljen e gjysmës së parë të shtatorit, do të jenë vranësira shumë të dukshme, megjithatë temperaturat do të mbeten të larta. Kryesisht temperaturat e mesditës. Megjithëse kemi një freskim të kushteve të motit pas dite dhe gjatë natës si edhe në orët e para të mëngjesit, pra orët e hershme të mëngjesit, në mesditë kemi sërish temperaturat të larta, ku maksimumet do të jenë nga 30 në 32 gradë Celsius përgjithsisht në shtriren perëndimore, në zonat veçanta edhe 33 apo 34 gradë Celsius, ndërsa në zonat lindore do të kemi temperatura nga 25 deri në 28 gradë Celsius. Përmbledhet gjysma e parë e shtatorit do të mbyllet me temperatura të larta tipike të verës, ndërsa vranësia do të jenë shumë shpesh prezente, por do të kemi mungesë sërish të sasisë së rreshjeve në territor. Ky është informacioni Alba për sot, për javën, por edhe një përmbledhje e gjysmës së parë të muajit shtator. Ne të falenderojmë që ishe me ne edhe këtë mëngjes. Ndërsa bashkë rikthehemi për të parë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Mëngjes ndryshe për presidentin Meta, sot rikthehet në institucionin që drejtoi për 4 vite për të dëshmuar në Komisionin Hetimor i ngritur për shkarkimin e tij, ndërsa ekspertët e Komisionit të Venecias zbarkojnë në Tiranë për të verifikuar nga afër situatën. Dekriminalizimi ka vënë përballë dy kampet politike, nëse demokratët denoncojnë të zgjedhurit socialist, drejtuesit e Partisë Socialiste fajsojnë kriteret në ligj, pretendim ky që sipas ekspertëve ligjor nuk qëndron. Nga uragan në ciklon, Dorian lë Shtetet e Bashkuara dhe i drejtohet Kanadas duke shkaktuar edhe atje dëme të shumta materiale. Pas 9 vite, Charles Leclerc i rikthen fitore në shtëpi Ferrarit, pavarësisht presionit të Mercedes me botlas e Hamilton, piloti francez arriti të triumfojë në Monza. Tommy Hilfiger mahnit audiencën e javës së modës në New York me koleksionin e ri Vjesht 2019. Veshjet e krijuara në bashkëpunim me aktoren Zendaya frymëzoheshin nga vitet 70. Kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia A2CNN për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë ritakohemi me ditarin e orës 13. Deri atëherë ju qëndroni me A2CNN.